Rikthyem në studio të dashur shikues dhe tash unë Emira jemi gati me ju informu për parashikimin e motit dhe kushtet atmosferike që të mbizotrojnë gjatë ditës së sotme dhe të nesërme në Kosovë, në rajon dhe më gjerë. Por si çdo herë tjetër, ne së pari filloj me vendin tonë ku gjatë ditës së sotme do të kemi një ditë krejtësisht të dominuar nga vranësirat e temperaturën minimale për sot do të ambaj Ferizaj, Gjilani, Prishtina, gjithashtu dhe Mitrovica me 1 gradë Celsius, ndërka është temperaturën maksimale do të ambaj Gjakova me 10 gradë Celsius. Po vazhdojmë edhe në ditën e nesërme, edhe po e shohim se si kemi temperaturat, në fakt gjatë ditës së sotme do të kemi edhe rreshtje të shiut, e nesër do të kemi vranësira, por shi ende nuk e di a kemi apo s'kemi, do t'ju informojmë edhe gjatë ditës së nesërme. Atëherë temperaturën minimale për nesër e mbajmë Prishtina me 1 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale do ta mbaj Peja me 7 gradë Celsius. Pastaj kemi edhe vende tjera siç është Mitrovica, Gjakova dhe Prizreni që mbajnë maksimalen me 6 gradë Celsius. Pra këto janë maksimalet për ditën e nesërme. Ky përkeqësim i kushteve atmosferike vlen të cilët që po ndihet dukshëm edhe në territorin e Shqipërisë, duke qenë se edhe gjatë ditës së sotme, por gjithashtu edhe gjatë ditës së nesërme do kemi rreshtje të dendura të shiut në gjithë territorin e Shqipërisë. Tani vazhdojmë me temperatura dhe shohim se kemi një minimale prej 5 gradë Celsius në qytetin e Korçës, ndërkaq që kemi edhe me 3 gradë Celsius qytetin e Kuksit për ditën e sotme, ndërkohë që maksimalja qëndron me 19 gradë Celsius në qytetin e Vlorës për gjatë ditës së sotme, ndërsa maksimalet në qytetet tjera janë pothuajse të jetë ulta në krahasim me ditët që i kishim ditët paraprake që i kishim. Ndërkohë tani vazhdojmë edhe të shohim temperaturat edhe për sa i përket ditës së nesërme, ku veçet seka se kushtet atmosferike do të jenë të jetë përkeqësuara edhe nesër në Shqipëri, duke pasur rreshtje të shumta të shiut në zonat më të mëdha të territorit të Shqipërisë. Kemi një minimale në Kokës me 4 gradë Celsius për ditën e sotme, ndërkohë Shkodra mban një minimale prej 5 gradë Celsius dhe kemi Korçën që po mban minimalen prej 6 gradë Celsius, ndërkohë maksimalja qëndron me 18 gradë Celsius për ditën e nesërme në Vlorë dhe në Gjirokastër, dhe pastaj i shohim edhe temperatura tjera në qytetet e tjera të Shqipërisë, siç është Durrësi, Tirana dhe Bureli, gjithashtu që kanë 12 gradë Celsius maksimalen, gjithashtu e kemi edhe Lezhën, edhe Shkodrën e cila ka me 9 gradë Celsius një maksimale që është mjaft e ulët për territorin e Shqipërisë. Mirë, po vazhdojmë tani në Maqedoninë e Veriut, ku atje gjatë ditës së sotme do të ketë një ditë krejtësisht me vranësira dhe me rreshtje të shiut të konsiderueshme gjatë tërë ditës dhe në të gjitha vendet. Atëherë temperaturën minimale për sot do të mbaj Kumanova me 3 gradë Celsius, ndërkaq maksimalen do të mbaj Shkupi me 11 gradë Celsius. Po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme, ku nesër do të kemi një mot me vranësira në disa prej zonave, kurse në disa zona tjera do të ketë edhe prezencë të rreshtjeve të shiut. Temperaturën minimale për ditën e sotme, për ditën e nesërme, më fal, do të mbaj Kumanova me 3 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale do të mbaj Struga me 11 gradë Celsius. Dhe për fond, si çdo herë tjetër, kemi edhe kontinentin evropian, ku kemi mundësi me i pa temperatura që po mizotrojnë për këto krye qytete të kontinentit evropian. E kemi minimalen me minus 2 gradë Celsius në Oslo dhe në Moskë, dhe e kemi maksimalen që po mbahet me 18 gradë Celsius ende në qytetin e Athinës dhe Madridit për ditën e sotme. Vlen të cekët që kryesisht në pjesën qendrore të kontinentit evropian, vetëse po vrejmë për përkeqësim të kushteve atmosferike të cilat janë të dukshme, edhe po kemi rreshtje të shiut të dendura në shumicën e zonave të kontinentit, ndërkohë që pa humbur kohë vazhdojmë dhe shohim temperaturat edhe për ditën e nesërme apo për gjatë 24 orëve të ardhshme që do të kemi pikërisht në këto qytete. E kemi minimalen prej minus 1 grad Celsius në qytetin e Oslos, ndërkohë që maksimalen e kemi pak më të lartë gjatë ditës së nesërme, duke shënuar me 19 grad Celsius në qytetin e Athinës dhe qytetin e Stambollit, ndërkohë që i shohim maksimalet tjera që janë të jetë ulta në krahasim me këto dy qytete, por këto temperatura pritet që të bien ende gjatë ditëve në vazhdim, kështu që nuk kemi zgjidhje tjetër veçse me u përballë me këtë përkeqësim të kushteve, edhe me pranu pastaj që mas çaj do kemi edhe rreshtje të dendura të borës, të cilat do të jenë të menjëhershme. Okej, tash